Qeramika Smeraldi ju uron të gjithëve gëzuar festat. Jetë dhe mbarësi. Për ditin 2017, Smeraldi do të sjellë për ju jo vetëm produktet më cilësore, por edhe larmi shmëri produktesh për arredimin e ambjenteve tuaj. Ulje për të gjitha produktet, nga 30 deri në 40%. Nxitoni, kjo vlen vetëm për festat e fundvitit. Urime në rrugën e përbashkët. Smeraldi, e gjeni në rrugën Transbalkanike dhe në hyrje të Nartës. Gëzuar!